Ju përshëndesim të nderuar teleshikues dhe juftojmë si zakonisht në këtë orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion edicionin informativ të lajmeve. Në një atmosferë festive ku merrnin pjesë prindër, nxënës dhe mësues, është çelur ditë e parë vitit të ri shkollor 2014-2015 në shkollat e qytetit të Sarandës. Të pranishëm edhe kryetari i bashkisë zoti Stefan Çipa, nën prefekti i Sarandës zoti Ilir Hysi, kryetari i këshillit bashkiak zoti Krenar Islamaj, specialist i zyrës arsimore këtu në qytetin e Sarandës Astrit Llanaj. Ne kemi qenë sot me kamerën tonë disa nga këto shkolla dhe kemi sjell atmosferën. Le të ndjekim. Rreth 650.000 nxënës të sistemit nëntëvjeçar dhe të mesëm në të gjithë vendin janë ulur sot në bangat e shkollës për të nisur vitin e ri shkollor 2014-2015. Ministri i Arsimit dhe Sportit, Lindita Nikola, uroi të gjithë nxënësit dhe stafin pedagogjik, duke theksuar se ky vit shkollor është i veçantë, i cili përkon me fillimin e një së reformash që do të prekin sistemin arsimor në tërësinë e tij. Në një atmosferë të gëzueshme dhe festive ku merrin pjesë nxënës, mësues dhe prindër, është çelur sot dita e parë e vitit të ri shkollor edhe në qytetin e Sarandës. Gjimnazin e njohur në rang kombëtar për nivelin e mësimdhënies dhe të nxënësve që kanë mbaruar me rezultate të larta, Hasan Tasini, nxënës dhe mësues në oborin e kësaj shkolle uronin njëri tjetrin për një vit të mbarë mësimor. Në ceremoninë e çeljes merrin pjesë kryetari i bashkisë zoti Stefan Çipa, nën prefekti i Sarandës zoti Ilir Hysi, kryetari i këshillit bashkiak zoti Krenar Islamaj dhe specialisti i zyrës arsimore të Sarandës zoti Astrit Llanaj. Fillimisht nxënësi ekselent Fiori Zeneli, në emër të gjithë maturantëve dhe nxënësve ekselent për vitin shkollor 2013-2014, përshëndeti të pranishmit duke falendëruar stafin pedagogjik dhe duke i uruar të gjithë nxënësve të kësaj shkolle suksese në vitin e ri shkollor. Jush dhe sidomos maturantëve të sivjetshëm, për të cilët ky vit është me të vërtetë i veçantë. Ne ta arrim rezultatet e shkëlqyera. Ju uroj edhe një herë nga zemra suksese. Drejtoresha e shkollës zonja Eleni Barka në fjalën e hapjes, mbasi përshëndetit pranishmit, vuri në dukë rezultatet e larta të kësaj shkolle dhe në rang kombëtar. Ajo falenderoi punën e palodhur të stafit pedagogjik si dhe ndihmën e zyrës arsimore e të bashkisë së Sarandës për harritjen e këtyre rezultateve. Të ftuar të nderi, mësues dhe prindër. Mirë se erdhët në ceremoninë e çeljes së vitit të ri shkollor 2014-2015. Sot është një ditë e veçantë për të gjithë ne, por në mënyrë të veçantë një maturë e cila plotësoi me dinjitet standardet bashkore që na e kërkojnë të përcjellim çdo ditë tek ju. Ne jemi krenar që nga bankat e këtij gjimnazi dolën edhe si vjet maturant ekselent, të vit kanë zgjedhur universitetet e botës për të studiuar. Të tjerët do të studiojnë në degën e preferencës së parë. Suksese maturantëve. Shkolla jonë është caktuar si qendër komunitare ku do të bashkunojnë prindër, mësues, nxënës dhe gjithë komuniteti për të rritur cilësinë në procesin mësimor. Këtë vit për herë të parë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe të Sporteve do të futen metoda të reja për realizimin e orës së mësimit. Të dashur pjesëmarrës, arsimi është mendja, zemra dhe morali një kombi. Kryetari bashkisë zoti Çipa, që mori fjalën, vlerësoi këtë gjimnaz me vlera në rang kombëtar. Ai premtoi edhe si ish nxënësi kësaj shkolle mbështetjet bashkisë për të mbetur kjo shkollë në listën e shkollave elitare të vendit. Nxënës, të respektuar mësues, të nderuar prindër, është kënaqësi dhe emocione veçantë të përshëndesësh në të ditë të veçantë para gjimnazit Hasan Tasini. Gjimnazi më me vlera, jo vetëm në Sarandë, po në rang kombëtare, që kanë nxjerrë këta nxënës të talentuar, siç ka edhe maturanti i vjetshëm që përfundoi me rezultate të shkëlqyera. Është kënaqësi dy herë që si Hasan Tasinas ti shërbesh shkollës ku ke mbaruar dhe ju premtojmë këtë ditë parë si unë, si institucioni bashkisë, por dhe qyteti do jetë gjithmonë në mbështetje të kësaj shkolle. Më pas fjalën e mori në prefekti Ilir Hysi. Që tashmë jeni gjimnazi në gjimnazin më të rëndësishëm të Shqipërisë. Përfaqësoni një nga institucionet më të rëndësishme, institucion që ka bërë e ka nxjerrë elitë. Është një emocion i veçantë sepse pak më parë përshëndeti një nxënës dhe emocionin ju nuk e shikonit sepse jeni poshtë, po të shikonit emocionit dhe gëzimin që një prind aty poshtë mes jush ndjen.
Ndërsa specialisti i zyrës arsimore, Zoti Astrid Lanaj, voli në duke se si vjet do t'i jepet një rëndësi dhe vëmendje të veçantë nga kjo zyrë lëndëve me zgjedhje. Ai shprehu besimin se ky vit do të eci më mirë se vitin e kaluar, sepse shtabi drejtues me porositë dhe udhëzimet e ministrisë i ka marrë të gjitha masat për realizimin e tyre. Në një atmosferë festive janë pritur drejtuesit e pushtetit vendor dhe në shkollën 9 vjeçare 9 tetori. Në një ceremoni festive të çeljes së vitit të ri shkollor, fjalën e mori drejtoresha e kësaj shkolle Zonja Manushaqe Mero, e cila tha se sot është një ditë e gëzueshme për të gjithë ne mësues, nxënës, prindër. Këtë vit shkollor vetëm në klasën e parë fillojnë si vjet mësimin 140 voglush dhe përfundojnë si para maturan 130 nxënës. Shifra këto që flasin për vazhdimsi brezash që i përcjellin stafetën njëri tjetrit. Detyra jonë është, tha ajo, të përgatisim këto breza për jetën në mënyrë që ata të hedhin një hap të sigurt dhe të guximshëm në të ardhmen. Statistikat e kësaj shkolle janë pozitive për vitin e kaluar. Vitin e vazhdim na tron detyra të reja, u shpreha jo. Nxënës, prindër, mësuese të ftuar. Ju përshëndes dhe ju uroj një vit të mbarë shkollor, suksese të gjithë së bashku në rrugën e vijës, në frontin e përbashkët të mësimit dhe të edukimit. Sot është një ditë e gëzueshme për të gjithë vendin tonë, anë mbarë Shqipërisë, një ditë plot jeshi e mbarësi edhe për ne mësuesit, nxënësit dhe prindrit e shkollës 9 vjeçare 9 tetori të Sarandës. Mbushemi me emocione, të këshojmë oborret, klasat e koridore që ku mëzhin nga zërat fëminore. Jurojmë, mirë se ardhin 1180 nxënësve që do të ulen në bankat e kësaj shkolle. Dhe ne, me emër dhe me tradit, në arsim, jo vetëm në rrethin ton, por në gjithë vendin. Këtë vit shkollor, në shkollën ton, fillojnë mësimet në klasën e parë, 140 voglush, dhe përfundojnë klasën e nënë si para maturant, 139. Nën prefekti Zoti Ilir Hysi në fjalën e tij përshëndet se vuri në dukje rëndësinë e kësaj dite për gjithë nxënësit që hedhin hapin e parë në këtë ditë në gjithë rrethin e Sarandës. Dashur nxënës, mirëmëngjes. Sot është një ditë e veçantë për ju dhe kënaqësinë më të madhe kemi ne që vim të ju përshëndesim. Përshëndetja jonë nuk është thjesht një përshëndetje që duhet ta bëjmë, por është një përshëndetje që ne duhet ta ndjejmë dhe të jemi sa më afër jush. Dhe për këtë ju garantojmë që do jemi ne, do jemi prindërit tuaj, do jemi mësuesit tuaj. Përshëndetjen e fillova me ju sepse është dita juaj e parë. Normalisht është ditë festive dhe duhet ta festojmë. Por nga nesër fillon mësimi. Ajo që ju duhet të investoni, ajo që ju duhet të shikoni. Normalisht kjo shkollë është një shkollë e vjetër për qytetin tonë dhe ka pritur dhe ka përcjellur shumë nxënës të cilët me mësimet që kanë marrë këtu kanë ecur shumë në jetë. Dhe ato duhet të bëni dhe ju. Dhe për këtë ne ju garantojmë që do jemi pranë jush, do jemi pranë mësuesve tuaj, do jemi pranë prindërve tuaj për t'ju garantuar për të gjitha ato çka juve e shikoni gabim. Më pas, fjalën e mori kryetari bashkisë Zoti Çipa. Ai përshëndeti dhe uroi fillimisht voglushit e vegjël që për herë të parë prekin bankat e kësaj shkolle. Ai vlerësoi emrin e kësaj shkolle që mban ditën e çlirimit të qytetit që si vjet feston 70 vjetorin e çlirimit. Zoti Çipa premtoi mbështetje për të gjithë nxënësit që do të dalin me rezultate të larta. Dashur nxënës, të respektuar mësues, të nderuar prindër, të shkëndijë e veçantë për mua, të përshëndes të këtë ditë të veçantë të fillimit të vitit të ri shkollor 2014-2015. Në ratë parë, dhe atë përshëndesja voglushit e klasë parë, që fillojnë sot, rrugën e gjatë të dijes, të gjatë të pafund të dijes, dhe atë përshëndesja të gjithë nxënësit e ciklit fillor, por edhe të nënvjeçares. Shkolla juaj mbaj një datë çlirimi. Në këtë vit jubilar, kuptohet 9 tetori, dita e çlirimit të Sarandës, që mban me nder kjo shkollë, është vit i veçantë, që ne bashkarisht do ta festojmë së bashku. Bashkia e Sarandës, si gjithmonë, duhet në dispozicionin tuaj për të mbështetur jo edhe me investime të shkollë, por nxënësit excelent, për të mbështesim edhe me bursa studimi për vazhdimin e të ardhmen. Specialisti i zyrës arsimore të Sarandës, Zoti Astrid Lanaj, i cili përshëndeti në emër të kësaj zyre, vuri në dukje punën e veçantë që duhet bërë me personat me aftësi të kufizuar për t'i ingranuar ata në jetën arsimore dhe shoqërore. Ai nënvizoi masat e marra nga kjo zyrë për zbatimin e reformës arsimore. Të nderuar mësues, të respektuar prindër, më lejoni të përshëndes në emër të zyrës arsimore
se ky vit është një vit i veçantë, një vit që reforma arsimore do të cilohet më tej. Detyrat të veçanta kanë arsimin bazë, në arsimin nëndëvjeçar. Në veçanti, gjatë këti viti mësimor, 2014-2015, në shkollat tonat do tërhegjim më shumë zënësit që janë me aftësit kufizuara, zënësit romë, zënësit egyptian, me qëllim edhe kjo shtres, e cila është nevoj, të afrohet dhe të vazhdoj shkollën nëndëvjeçare. Në atmosferën festive të fillimit të vitit të ri shkollor, u bë dhe çelje ditës së parë të mësimit në shkollën nëndëvjeçare Adem Shemi. Në gjithë të ceremoni të fillimit të vitit të ri shkollor në shkollat e qytetit Sarandës, u shpreh bindja e patundur se arsimi dhe edukimi i brezit të ri janë çështjet kryesore që shkollat, zyra arsimore, pushteti vendor do të fokusohen në vazhdimsi. Dhe në mënyrë të veçantë u nënvizua roli mësuesve si një domosdoshmëri etike në realizimin e objektivave reformuese, në mënyrë që shkolla jon të arrijë të përgatisë qytetar për shoqërinë e dijes. Një ditë e veçantë ka qenë sot edhe për shkollën e ciklit të ulët në Metoq. Kjo ditë e ka gjetur këtë shkollë me një emër të ri, atë të mësuesit veteran, një nga mësuesit e kësaj shkolle, Filip Kosta. Pas urimeve në shkollat e qytetit, krerëve dori i drejtuan shkollës të Metoqit. Në këtë shkollë ditën e parë nisi jo si vitet e tjera. Nga sot ata do të quhen nxënës së kësaj shkolle fillore, Filip Kosta, emër ky në respekt të mësuesit të parë të kësaj shkolle, Filip Kosta. Ka qenë vetë banorët të Metoqit, ishtë nxënës të mësuesit Filip Kosta, që i kërkuan këshilli bashkiak të Sarandës që shkolla tyre të merrte emrin e tij pas vdekjes. Kryebashkiaku i Sarandës Josefan Çipa, duke i drejtuar pjesëmarrësve që kishin mbushur oborrin e shkollës, tha se është kënaqësi që këtë ditë të parë të përshëndes këta nxënës në Metoq. Bashkia e Sarandës, ka thënë kryebashkiaku Çipa, do të ketë gjithmonë në kujdes shkollat e Metoqit. Të dashur nxënës, të dashur familjar të profesorit të paharruar, të themeluesit të shkollës të Metoqit dhe të Gjashës, ka të nderuarit Filip Kosta, të respektuar mësues, shumë të respektuar kryetari i Këshillit Bashkiak, profesues, drejtues arsimore, zotin e prefekt, është kënaqësi për mua që më kryohet mundësia që këtë ditë parë të fillimit të vitit të ri shkollor 2014-2015 të përshëndes të nxënës këtu në fshatin Metoq, por përveç kësaj shkolle të përshëndes gjithë nxënësit e rrethit Sarandës e të uroj të gjithëve gëzuar. Familjar të mësuesit të nderuar Filip Kosta, emrin e të cilit do të mbahet nga sot shkolla fillore e Metoqit. Ata kanë falendëruar për respektin e treguar ndaj babait të tyre dhe shpërndan për të gjithë nxënësit e kësaj shkolle mi dhe mësimore. Porti dhe kapitenaria në qytetin e Sarandës ende punon me ligjin e vitit 2008, që presupozon turistët që vizitojnë Sarandën duhet të vinë dhe të ikin brenda ditës. Kjo ka sjell anomali në punën e agjensive turistike që operojnë në qytetin e Sarandës. Vijon ende të jeti pas zgjidhur problemi i agjensive turistike në Sarandë. Edhe pse jemi pothuajse në muajt e fundit të vitit 2014, nga porti dhe kapitineria e Sarandës punohet ende me ligjin e vitit 2008 ku turistët duhet të vinë dhe të ikin brenda ditës dhe me të njëjtën anije me të cilën edhe kanë ardhur. Kjo ka sjell anomali të dukshme në vijushmërinë e punës së agjensive turistike që si të tilla të ndodhura përpara kësaj mos zgjidhje dhe shurdhërie nga organet kompetente detyrojnë agjensitë të kërkojnë rrugë të reja për të realizuar bashkëpunimin me agjensitë e Korfuzit. Nëse agjensitë turistike të Sarandës turistët do t'i sillin në Sarandë me rrugë detare Korfuz Sarandë dhe Anasjeltas, tashëm kanë zgjedhur rrugën toksore për t'u përgjigjur turizmit dhe për të kryer edhe punën e tyre për të cilën edhe janë të licencuar. Pilo Glava, administratori agjensisë detare Piro 77,
tepër i shqetësuar për mos zgjidhjen e problemit, ndërsa kritikon ashpër Ministrinë e Transportit që nuk jep zgjidhje problemit, e ka quajtur atë shurdhëri që bie në kurisë të turizmit, biznesit, komunitetit dhe vetë qytetit të Sarandës. Ai thotë: "Përsëri nesër kemi një grup turistësh që duhet të ikë nga Saranda dhe të shkojnë në Korfuz dhe nga Korfuzi të kthehet në Sarandë përsëri. Janë të akomoduar në Sarandë dhe duan të shkojnë të shohin Korfuzin dhe të kthehen në Sarandë." Përsëri nesër kemi një grup turistikash. Kemi një grup turistik që duhet të ikë nga Saranda, të vënë në Korfuz dhe nga Korfuzi të kthehen në Sarandë përsëri. Janë akomoduar në Sarandë dhe duan të bënë një prekje në Sarandë, të vendë, shikojnë Sarandë dhe të kemë përsëri. Përsëri, Porti Sarandës dhe Kapneria Porti Sarandës, kryesisht Zoti Ismail Duka dhe Sotrita Vella janë penges me pretendimin që ligji shqiptar kështu e ka. Ja kemi bërë prezent të problem dhe vazhdojnë sot e kësaj dite të mos marrë asë. Por Porti Sarandës dhe Kapitenëria Sarandës dhe kryesisht drejtuesit e saj janë pengesë me pretendimin që ligji shqiptar kështu e ka. Kështu që turistët duhet të udhtojnë me autobus deri në Igumenis dhe prandaj me traget për në Korfuz dhe Anasjeltas për të kthyer në Sarandë. Realisht Porti dhe Kapitenëria kanë një farë të drejtë sepse kjo varet nga Ministria e Transportit. Për këtë problem tepër shqetësues jemi drejtuar edhe Ministrisë së Transportit edhe sot e kësaj dite ende nuk është dhënë një zgjidhje. Dhe konkretisht thotë Piro Glava, një grup turistësh ishin për të ikur në Korfuz dhe një grup tjetër për të ardhur nga Korfuzi, por turistët nuk erdhën në Sarandë, nuk i mori Saranda këto euro, rreth 1000 euro i mori Greqia, pasi këto u dhanë në portin e Igumenisës. Kemi bër ankesë në tërë institucionet, thot ai, me përjashtim të Ministrisë së Turizmit që nuk kemi mundur që të kontaktojmë. Unë, si Pilo, kam dërguar edhe email deputetit Sarandës zotit Koço Kokdhima, por nuk më ka kthyer përgjigje. Kam kontaktuar me drejtorin e përgjithshëm të detit, zotin Gazmir Tahiri, dhe më ka kthyer përgjigje negative. Dhe kjo është një shurdhëri që është në kurisë të turizmit, biznesit, komunitetit të Sarandës, qytetit të Sarandës. Sponsor të ndryshëm ditën e shtunë kanë dhënë ndihmë në mjetet mësimore për 51 fëmijë rezident dhe ditor në shtëpinë e fëmijës së Sarandës. Nuk ka kaluar në heshtje nisja e vitit të ri mësimor 2014-2015 edhe për fëmijët i hetim të shtëpisë së fëmijëve në Sarandë. Me dëshirën e tyre, persona të shumtë janë drejtuar kësaj shtëpie me zemër të madhe dhe kanë dhuruar për këtë kategori fëmijësh mjete mësimore, si çanta dhe mjete të tjera. Drejtoresha e përgjithshme e tatimeve, Brisida Shehaj, si vajzë e rritur në këtë qytet, dëshirën për të dhuruar për fëmijët jetim në këtë ditë të veçantë për gjithë nxënësi shkollar, e realizojnë në shtëpinë e fëmijëve jetim të këtij qyteti, duke dhuruar për ta mjete mësimore për secilin fëmijë. Donatorë të tjerë kanë qenë edhe Jonida Gazeli dhe Bledi Burgjia. Drejtoresha e shtëpisë së fëmijëve jetim, Adriana Kushta, ndërsa ka uruar për një vit të mbarë mësimor, ka vlerësuar dhe kontributin modest të atyre personave që menduan për këta fëmijë. E para, dua të uroj të gjithë fëmijët e shtëpisë sonë të madhe, fëmijët e qytetit dhe fëmijët e gjithë të Republikës të kenë suksese në këtë vit të ri akademik. Ta kenë sa më të lehtë dhe me rezultate sa më të larta. Si çdo vit, edhe këtë vit, janë prononcuar personalisht persona të ndryshëm. Përveç kujdesit që është treguar nga organet edhe shtetërore edhe të bashkisë për mbarvajtjen e vitit të ri shkollor, janë prononcuar me dëshirën e tyre private. Do doja që të gjithëve t'ju thosha një faleminderit jo vetëm në emrin tim, por edhe në emër të fëmijëve, edhe të stafit, sepse me këto na e bëjmë punën më të lehtë. Në shtëpinë e fëmijëve jetim në Sarandë trajtohen 51 fëmijë rezidencial dhe ditor. Trajtimi është i njëjtë për të gjithë. Nuk ka dallim ai rezidencial nga ai ditor. Partia Demokratike Dika Sarandë ka dalë sot në një fjalë përshëndetëse duke uruar një vit të mbarë dhe suksese të gjithë nxënësve të rrethit të Sarandës që fillojnë sot vitin e ri shkollor 2014-2015. Në emër të Partisë Demokratike Dika Sarandë dua të uroj vitin e ri shkollor. Dua të uroj të gjithë ata fëmijë të cilët vënë për herë të parë në bankat e shkollës, dua të uroj të gjithë ata nxënës të shkollave nëndjeqare, dua të uroj të gjithë nxënësit e shkollave të mesme, mësusit,
prindit një vit të suksesshëm për të gjithë. Urime. Një kroçere tonazhit e lartë ka prekur për herë të parë kalatën e re pas përfundimit të saj në portin detar të Sarandës ditën e diel. Kjo kroçere ka sjell turist elitar amerikan. I pranishëm në pritjen e tyre ka qenë dhe kryetari bashkisë zoti Stefan Çipa. Për herë të parë pas përfundimit të ndërtimit të kalatës së re të kroçerave, një anije tonazhit të rënd ka prekur brigjet e Sarandës. Giganti turistik amerikan Silver Sea Cruise është ankoruar në orët e paradites së dielës në portin e qytetit. Me një numër prej 285 turistësh në bord, këta të vlerësuar si grup turistësh elitar amerikan, anije tonazhit të rënd me një gjatësi rreth 150 metra me 9 kate u ankorua pavështirësi në kalatën e re me një gjatësi 180 metra. Turistët u sollën në Saran përmes një agjencie turistike. Ata erdhen nga Katania e Italisë dhe pas qëndrimit për 7 orë në qytetin e Sarandës, destinacioni i tyre është Koto në Kroaci. Turistët u shpërndan në 8 autobus, 4 prej të cilave shkuan në Gjirokastër dhe 4 të tjerë në Butrim. Kryebashkiaku i Sarandës zoti Stefan Çipa, i cili ka qenë prezant dhe madje ka vizituar edhe mjediset e kroçerës, e ka quajtur ditë të veçantë këtë të sotmen që më në fund bëhet realitet. Fakti që anije të tonazhit të rënd nga sot e tutje do të ankorohen në kalatën e re me kushtet speciale të krijuara tashmë. Kryebashkiaku Çipa, ndërsa vlerëson shumë sezonin turistik, tha se numri turistëve që e vizituan Sarandën këtë sezon ka shkuar në më tepër se 6,000. Sot është një ditë e veçantë për Sarandën, për mua është një ditë e veçantë edhe për turizmin shqiptar, që një anije për masat tjua prek kalatën e re të qytetit Sarandës, po vetë ekipazhin, u falenderoj ekipazhin, kapitenin e kësaj anije që bëri të mundur pas shumë përpjekjesh të ankorojë anijen prej të parë një anje të këti kapacitetin në qytetin e Sarandës, duke sjell vizitor elitar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës që ishin në këtë anje. Unë përshëndeta në emër të qytetarëve të Sarandës për që janë shumë i pritës për këtë vizit që bën këta vizitor special dhe këtu është fillimi i mbarë, parë që kemi në kulmin e sezonit turistik. Jo të sezonin klasik, që është i buaj kori gusht, ne jemi muaj shtatore, si që shifni, Saranda frekuentuet nga më shumë turista, vjen duke ngritur numri vizitorve të huaj që frekuentojnë Sarandën. Ne me publjet e deri tanishme, shpresojmë dhe jemi shumë optimist që si vjetë kapim shifrin e 600,000 vizitorve që frekuentuan qytetin e Sarandës. Por, kryebashkiaku Çipa tha edhe se tanim Saranda nuk do të ketë më sezon tradicional veror, por do të ketë atë të shtrirë në kohë. Kjo e sotmi e tregon që në Sarandë turistët fillojnë të vijnë që nga shkurti për të vazhduar deri në nëntor. Një prej turistëve u shpreh i mrekulluar për bukurinë e Sarandës. You see it so far. It looks beautiful. I'm excited. Yeah. It's going to be a good day. A do të ktheheni për herë të dytë në Sarandë për të shikoni këtë qytet kaq të bukur? I hope so. I'd like to bring my children. Shpresoj të sjell familjen me. A i vinte për herë të parë në këtë qytet dhe shprehu dëshirën që të vi përsëri dhe të sjell këtu edhe fëmijët e tij. Në videolajmin e sotëm do të ndiqni një violiniste që luan Mozartin gjatë një operacioni në tru në një nga klinikat izraelite. Një violiniste ka luajtur Mozartin gjatë një operacioni në tru në një klinik izraelite. Për 20 vjet ajo vuante nga dridhjet e duarve që i kishin dëmtuar karrierën, por pas operacionit ajo do të jetë në gjendje që të luajë sërish në mënyrë profesionale. Naomi Elishuv ka qenë një violiniste profesioniste në Orkestrën Simfonike Kombëtare në Lituani, para se të diagnostikohej me dridhje duarsh. Më vonë, asaj u desh që të ndërpriste karrierën e saj. Elishuv bëri një ndërhyrje kirurgjikale në qendrën mjekësore Suraski në Tel Aviv për të eliminuar simptomat e sëmundjes së saj. Operacioni ishte unik. Profesor Yitzhak Fried, drejtori neurokirurgjisë funksionale që operoi Naomin, tha se ishte hera e parë që ai operonte një pacient që luante një instrument gjatë procesit. Jam shumë i lumtur që kishim mundësi për të shijuar një koncert privat nga një muzikante e talentuar dhe nderuar, tha ai për median izraelite. Gjatë operacionit, mjekët i vendosën një pajisje me elektroda në zonën e dëmtuar të trurit. Pajisja emeton impulse për të frenuar dridhjet që shqetësonin violinistin gjatë performancave.
Për të vendosur elektrodat në vendin optimal, ekipi mjekësor kishte nevojë për pjesëmarrjen e saj në kohë reale. Pra, ajo duhet i binte violinës. Gjatë procedurës ajo nuk dijente dhimbje, pasi këto zona në tru nuk shkaktojnë dhimbje, tha Fried. Kur ne aktivizuam stimulin në vendin e sakt, gjetëm se dridhjet zhdukeshin dhe Elishuf vazhdonte të luante Mozartin me emocion të madh, por pa efekte anësore apo dridhje, shtoi ai. Dhe me këtë videolajm ne përfundojmë edicionin informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen. Miru pafshim në edicionin e radhës.